Pak dit më pas, partia socialiste mbledha asamblen komptare, për të zbuluar ekipin që do drejtoj vendin në 4 vitet e arshme. Socialiste do të mblidhen më 2 shtator në orën 10 në Palatin e Kongreseve në Tiran. Dë janë emra që dheri me tani janë konfirmuar në detyr. Taulant Bala i cili do të vijoj të mbaj detyren si kretari grupit parlamentar të parti socialiste dhe Elisa Spiropali e cila do të vijoj detyren si ministre për mardhënjen me parlamentin. Pjesë e ekipi drejtues të qeveris Rama nuk do të jetë rion brace, i cili ka mbajtur postin e zëvëndës krye ministrit në mandatin e 2 të rilindjes. Në një status në Facebook, brace shkroj se shdo gjë e ka një fund, dhe se ishte inderuar si shërbeu njerëzve në nevoj në ditet e tyre më të vështira. Një tjetër deputete e zjedhur në 25 pril ka lën mandatin. Naja da qo modë të vazhdoj punën në spital për të përbalur me pandemine COVID-19.